Kosova, si 4 vjet jetoj këty. Edhe një vjet unë po fol veç anglisht. Unë punoj online në ka agjencia për marketing edhe unë punoj veç me anglisht. Edhe pastaj mendoj nëse unë vendos të qëndros të jetoj këty, mësoj shqip edhe pas muaj mësoj me mësuese edhe pastaj Sa veç vjeç, sa vjeç je ti, është pyet? Sa ti mendon? Ti mund t'i kesh 21. Ma shumë. Ma shumë, po pse e kaq e bukur ti, më shpirt? Aj, ble, çfarë smut personalista tri. E di që unë jam e mirë, e di vallë jam. Unë Si Slavik, si? e di që unë jam the best, blet. A, si, ti e tokë si princeshë, zemër. Ku ja, a ke shtëpinë tënde se ta? Jo, a don të blej shtëpi ime? Unë i shkreti si jetoj në hotel, në qyre, shku rrimi, dhomë rrinë se to, që. Jo, una, ti e jetoj te hotele, una veç me qira. Super, valla. Mashallah, kismet jetë ma mirë edhe do të jetoj në apartament. Vallaj, se. Hajde, hajde, ftyre, veç ftyre, veç ftyre. Po të të lodhem, një dhomë është. A pse jetoj në hotel ti? Po qa me bo, s'kam shtëpi temen. Por hajde qira, s'ka qira. Apo në Barcelona s'ka pare, A, bre. ke pare ti atë më na i para. Una s'ka pare, pasha zotin s'ka. Una ka fëmi, una ka fëmi. Ke fëmijë, ti ke fëmijë, ti hongsha. Shumë i vjen ti.